Pa mirë, me Big Brother, nuk ka gjë më të shpifur. Nuk është aq entertaining, mo plak. Bota ka histori më të bukura se Big Brotheri. Tu, më qëndro pak këtu, se më shave shumë Big Brother. Si më shan Big Brother mua shqiptar dhe vetëm më ndjek mua. Kush ç'e Big Brother ishte ai? Spanjoll? Pa ishe tek skenë. Montoja, por favor, ai ishte tek skenë, mo plak tani, unë nuk i se ndoqa më. Ai ishte tek skenë të probleme dhe kishe sales, do me dhe. Po montoja i shkret e tradhtuan para syve të tij dhe i vrapoi në cepin në cep të ishullit. Ajo ishte skenë tani. Ajo s'ka ndodhur në një Big Brotherin tonë, mo plak. Ajo ishte legjend fare. Pra, Ajo ishte Big Brother jo 2.0, po. Pra nuk e kanë fajin Big Brother si në kështu në teori. Thjesht këta ta në s'dinë ta bëjnë mirë ndoshta. Jo, jam dakord.